أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى صحبه أجمعين. فرندريم تقيم تقوين الله خيو ستجسيس غزر تندروم صوت يمين الديتن التريد تاجريمت أدوس من الله ونمضنوشم كتو دودي تشكي مجوار تنكت بانوار تنكت بانوار إبادت تونا أدريمت تونا نمازن اتراویه تونا، نمازن پس وقش دhe çdo ibadet që kemi bërë këto dit dhe që të bëjmë devijim, Allahu i manushëm na shpërbleft me të mirë. Ligjala për ditën e sotme është arsye të cilët të bënd të ljuar prishin agjerimit dhe gjërat të cilët e prishin agjerimin. Ngrënja ose mos agjerimi gjatë Ramazanit është lejuar për njërin prej këtyre arsyeve. E para, sëmundja ose pleqëria për të sëmundjen shpresohet që të shërohet lejohet të mos agjerojë, por kur ai të shërohet e ka obligim t'i kompensojë ato ditë në të cilët nuk ka agjeruar, Allahu thotë. Agjerimi zgjat disa ditë, por nëse ndonjëri për ju është sëmur ose duke udhëtuar, le të agjerojë aq ditë sa i ka prishur në ditët të tjera. Pas, ajeti suës të lbekare, dhe në ajetin tjetër thot,
Pra kushdo nga ju që dëshmon këtë muaj le ta agjëroj sa i përket atij që është i smur. Ose gjendet në udhtim, e sipër le ta agjëroj më vonë aq ditë sa nuk i ka agjëruar. Ajeti sura Al-Baqara ajeti 185. Sëmundja cila bën të lejuar prishjen e agjërimit është ajo sëmundja për shkak se cilës është vështirë ta agjërohet, kurse sa i përket të sëmundjes për të cilën nuk ekziston shpresa, sado nuk agjëron. Dhe nuk e ka obligim të kompensoj atë, por e ka obligim të shpaguaj shpagimi bëhet duke u shqyer nga një të varfër për çdo ditë. Të pa agjërua, Allahu shqimin e të varfit e ka bërë të barabart me agjërimin në fillimin e obligimit me agjërim, ku njëri është i lirë, i zgjedhë mes agjërimit dhe ushqimit të varfrit. Ky zëvendësim bëhet i patjetërsueshëm, ku njëri nuk mund të agjërojë, Imam Buhariu, Allahu mëshiroft, ka thënë. Plakon e morsh, nëse nuk mund të agjëroj, duhet të ushqej të varfër Enesi radiallahu anhu. Kur u plak një apo dy vite me radhë, ka ushqyer një nga një të varfër për çdo ditë që nuk i ka agjëruar. Ibn Abasi radiallahu anhu ka thënë, se ky ajet bën fjalë për plakun dhe plakën, që nuk mund të agjërojnë, ata në vend të agjërimit për secilin ditë, duhet të ushqejnë nga një të varfër. Do më thënë njëri i cili nuk mund të agjëroj për shkak të ndonjë pengese, të përheshme që nuk kihet shpes të reagohet qoftë së mundi apo pleqëri, duhet të ushej për çdo ditë nga një të varfër duke i dhenë gjysme ta sigur, hurma, oriz ose diçka tjetër të ngjashme me këto. E që përdojnë si ushqim, në atë vend një tas për shumë rrëth 2 kg e një qerek, 2.25 kg. Që do më thënë, se për çdo ditë duhet të japi përafërsisht 1 kg e 125 g. Nëse i semur agjëron atëherë agjërimi i tij është i vlefshëm dhe i mjafton. E dyta udhëtimi. Udhëtari ka të lejuar që të mos agjëroj në Ramazan dhe e ka për obligim të kompensoj atë agjërim. Allahu thotë, nëse ndonjëri për jush është i semur ose duke udhëtuar le të agjëroj aq nga ju sa dëshmon këtë muaj, le të agjëroj sa i përket atij që është i semur ose gjendet në udhtim. E sipër. Le të agjëroj më vonë aq ditë sa nuk i ka agjëruar. Ajeti sura Al-Baqara ajeti 185. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atij që pat pyetur për agjërimin në udhtim ka thënë: "Po desh agjëro dhe po desh mos agjëro." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u nis për në Mekë në Ramazan, duke e prishur kur arriti në këtë ditë e prishë agjërimin dhe pastaj edhe sahabët e prishin agjërimin. Prisha gjenit lejohet në udhëtim të gjatë në të cilin lejohet shkurtimi namazeve, ai është udhëtimi që llogaritet me 48 milje ose rreth 80 kilometra. Udhëtimi në të cilin lejohet të mos agjërohet në Ramazan është udhëtim që në vetë është i lejuar. Kurse nëse është një udhëtim për të bërë ndonjë mëkat ose nëse dikush udhëton vetëm që të bëjë hile, që të mos agjërojë, atëherë atij nuk i lejohet të mos agjërojë për shkak të këtij udhëtimi. Mirë po, nëse udhëtari agjëron, agjërimi i tij është i vlefshëm dhe mjafton, Enesi radiallahu anhu thot, në udhëtimin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ai që agjëronte nuk e qërtonte atë që nuk agjëronte, dhe as ai që nuk agjëronte nuk i qërtonte ata që agjëronin. Kjo është kushtëzuar me atë që agjërimi të mos ia vështirësoj shumë gjendjen udhëtarit, kurse nëse agjërimi është shumë i vështirë për të ose nëse i bën dëm, atëherë më mirë është për të që të mos agjërojë. Duke e marrë lehtësimin e Allahut, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pa në udhëtim një njeri që po agjëronte tek i cili ishte arsuar për shkak të nxehtësisë së madhe dhe njerëzit ishin mbledhur rreth tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Nuk është vepër e mirë që të agjërohet gjatë udhëtimit." E treta, menstruacioni dhe lehonia. Gruaja e cila ka hyrë në menstruacione ose në lehoni e ka obligim të ndërprerë agjërimin. E ka haram të vazhdojë, kurse nëse agjëron ky agjërim nuk është i vlefshëm dhe nuk pranohet. Ebu Said el-Khudriu radiallahu anhu transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "A nuk është se kur të jetë me menstruacion nuk falet dhe nuk agjëron? Kjo është mangësia në fenë e saj. Ajo e ka obligim t'i kompensojë atë ditë." Aisha radiallahu anhu thot, kur në ndote ajo, urdhëroheshim të kompensojmë agjërimin, por nuk kemi urdhëruar të kompensojmë namazin. E katërta, shtatzënia dhe dhënja xhi, gruaja nëse është shtatzën ose gjedhënëse dhe i friksohet se mos të dëmtojë veten ose fëmijën e saj, me agjërim atëherë asaj lejohet
të mos e gjoj, Enesi Allahu radiallahu anhu, transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë: Allahu Teala që ka hequr nga detyrim gjysmën e namazit dhe agjerimin kurse 7 zanës dhe gjithdhënës, agjerimi 7 zanë dhe gjithdhënës që duhet të kompensojë me vonë se cilin ditë që nuk e ka agjeruar, edhe atë nëse agjerimin e kanë lënë duke u frikuar se do të bëhet dëm vetë atyre, por nëse 7 zanë ale agjerim duke pasur frikë për forcën e saj në bark dhe gruaja që jep gji nëse ale agjerimin duke u friksuar se do të bëhet dëm forcës së gjirit, atëherë përveç kompensimit të agjerimit duhet të paguen dhe për të secilin ditë jo të agjëruar duhet të ushqen një të varfër. Ibn Abbas radiallahu anhu thot, dhe inshallah me këtë do ta mbyllim: shtatzëna dhe gjithdhënës jam nëse agjërimin e lënë për shkak të forcës, atëherë e kompenzojnë dhe japin ushqim prej kësaj përfundense. Shkaqet që bën të lejuar prishjen e agjërimit janë 4: udhëtimi, sëmundja, menstruacion dhe lehonia, dhe frika për dëmtimit, siç është rasti me shtatzën dhe gjithdhënësën. وإذا قرأنا فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون والحمد لله رب العالمين الفاتحة